Tiranën dhe Durrësin e viteve 40, të gjithë i njihnin familjet e pasura Jella dhe Veli. Këto dy familje, përveç miqësisë së hershme dhe më vonë edhe krushqisë mes tyre, pas vendosjes së regjimit komunist, do i lidhte edhe fati tragjik i persekutimit të gjatë. Luli Veli është një pasardhëse këtyre dy familjeve dhe ka vendosur të na rrëfejë një histori që i ngjan shumë një filmi dramatik. Dy gjyshërit e saj, Ali Veli nga babai dhe Ramazan Jella nga nëna, janë fillesa e kësaj historie plot zigzake emocionesh, dramash, humbjesh, por edhe digniteti dhe qëndrese e krenarie. Luli tregon se gjyshi nga nëna Ramazan Jella u vra nga komunistët në hetuesi dhe e hodhën nga dritarja për të ngritur hipotezën se u hodh vetë dhe u vetvra. Kjo humbje ishte një goditje e rëndë për të dyja familjet dhe vetëm një prej dramave të mëdha që do të përjetonin. Luli thotë se edhe burri i hallës së saj, Shef Qetbeja, po ashtu u dënua me vdekje nga komunistët në gjyqin e deputetëve dhe u varë në litar. Ndërsa gjyshi nga babai, Ali Veli, u arrestua bashkë me të birin Ramazan Velin, të dy, atë birë, me akuzat të paqena, kur në të vërtet në prapasken, luhej loja e grabitjes me dhunë e pasurisë së madhe që ata kishin. Kjo val e ashë për goditje kishte këthyre përmbys jetën e të gjithve. Luli atko ishte 5-6 vjeç dhe e kujton se nga jeta luksoze që bënte deri më atko, do të përfundonte në mirim të tejskajshëm. Në Ishëm, ku jetonte familja Veli, në fillim të viteve 900, të gjithë ishin dëshmitar se si nga viti në vit po krijohej e zhvillohej një aktivitet i mirëfill tregtar, që shumë shpejt në dekadën e 2 dhe të 3 të 900-s do të zgjerohej dhe do të njihej gjerësisht me emrin Vllazën Veli. Me anijen e tyre të famshme, që duket edhe në këtë foto të vjetër, nami i tyre do të shkonte larg për tej kufive. Personazhi kyç i kësaj historie suksesi ishte gjyshi i Lulit, Ali Veli, emri i të cilit përmendet edhe në këtë përshkrim të fotos së veljerës së tij, ankuruar në Catania në vitin 1932. Gjyshi im është nga fshati Ishëm. Dhe pasurinë e ka fillu duke nxjerr trupa nga lumi, nga pylli i Ishmit, dhe këto trupa i hidhshin në det dhe të rit i shtynin deri tek anijet. Anijet nuk ankoroheshin grykën e lumit Ishëm dhe i shtynin deri tek anijet. Atje tek anijet i merrshin marinarët dhe i eksportonin në Ulqin edhe në Kotor. Dhe gjyshi nisi këtë punë. A ishte një dializuar dhe shumë i fort fizikisht dhe mbeti gjerë në fund, ashtu si lis, një trup prej lisi. Ishte me horizont qyri, sepse kur dikush nga ata nisi, jo dikush, ishin detyrum të venin pagesë, i pagunin, njerit nga marinarët i thotë, dëgjo, mos më jep këto paret, më blica karfica për flokët e grave. Edhe i shkoj dhe pruni karfica, dhe këto karfica, pak sa mori, ja vuni gruzve të gjyshes time, e cile ishte jo e bukur, po bukuri. Dhe gjithë gratë do ishin tjenë si gjyshja ime, për që tani fillojnë gjithë ato duke kërku karfica, dhe fillo tregtia. Je paret e djersës, të cilët i lanë djersën që lanë të deti, dhe vishin karfica për zbukuru gratë e fshatit. Pak nga pak, hapet kjo ide edhe në fshatrat për rreth. Atëhere, ky nuk merë më fare pare, dhe gjithë paret i bën karfica, dhe duke ardhë në fshat, ato dy fishoheshin dhe tre fishoheshin. Pastaj, filloj duke i thanë ati, mos me bje disa karfica, dhe i merte gjithë paret, i bën të prap karfica, dhe i thote, karfica du të mbajtë se për flokët, e nuk i din kuptohet, edhe filloj gjithë kapitalin ta investoj në këtë lloj tregtie. U hap në fshatrat për rreth, në prez, deri në prez, se ishmi është në kufi me prezën, edhe deri afër shiakut, dhe kështu gjyshi im filloj tregtinë. Ishte njëri me intuit të zhvilluar.
dhe dinte gjithmonë se çfarë i mungon tregut dhe në cilat fusha duhet të zgjeronte aktivitetin e tij tregtar. Nga viti në vit, Aliveli depërtoi edhe në disa fusha të reja tregtare, të cilat deri më atëherë ishin thuajse të panjohura dhe të paeksploruara në Shqipëri. Po ashtu, dy djemtë e familjes, Ramazanin dhe Hysenin, ai vendosi t'i shkolloi jashtë për ekonomi, në mënyrë që biznesi familjar të vijonte i sigurt në duart e tyre. Që prej viteve 20, ai kishte vendosur marrëdhënie të suksesshme tregtare me vende si Italia, Malta, Turqia, Egjipti e tjerë. Por në vitin 1933, pasi blen në Itali një anije veljer 250 tonshe, tregtia arriti majat. Duke lundruar në mezdhe me emrin e të zotëve, por edhe që i shkonte aq shumë një veljere, e quajtën Vllazën Veli. Ai filloi të bëjë të shesi dru, filloi të hapi kështu kumi për të bërë drut qymyr të shesi qymyr, dhe vazhdoi për të kapërcyer tash imcinat. Gjyshi im arriti të bëhet një nga pasanikët më të mëdhej të qytetit Durrësit. Ai zotronte një anije shumë të madhe dhe të bukur me emnin Vllazën Veli, që që im quhesh Ali Veli, dhe pastaj këte anije, me këte anije ka lundru gjithë me zdheon. Dhe tregtia e gjyshit tim, si tregtar grosist, ishte me kafe, sheqer, miell, dru, qymyr, Dzukthi është shumë i rëndësishëm dhe do të ndalem pak. Dzukthi nishëm ishte një barishte që ndodhe kudo. A i vuni punëtorit, mlodhen dzukth, thate dzukthin, dhe dzukthi eksportohesh në Itali. Eksportimi i dzukthit në Itali ka vazhdu deri mas shlirimit. Dhe mas shlirimit, thasët e dzukthit shkruheshin A-V, si kur shkonin nga gjyshi im, sepse asnjë nuk i kontrollonte. Të këtill ndershmëri dhe të këtill kishte në vetvete dhe të këtill reputacion krijoi në marrëdhënie me jashtë. Kafja vite nga Brazili, pa asnjë dokument, sepse gjyshi im mbi të gjitha ishte fetar. Dhe me parimet e muslimanizmit, me parimet e islamit, ai nuk prekte sistemin e shqip në haram. Kështu që i krijoi vetes një reputacion, themi, një njohje, mbrenda dhe jashtë vendit. Nëse vehesh AV në thes, nuk kontrollonte Italia se ç'a merrte. Ka bëu eksport me qymyr, me dru, me zuk, me gjitha këto gjanat. Pastaj, u shpërngullën në Durrës dhe vazhdoi tregtin me hapa të mëdhaja, si thush, kishte punëtorët e veti këte. Veç emrit të mirë që kishte krijuar si tregtar i Zoti, Ali Veli njihej edhe si bamirës, si patriot dhe arsimdashës. Kur u hap shkolla ime, Ishmit, është e shkruar në historikun e shkollës, gjyshi im pagonte të gjithë libra, fletore dhe çfarë duheshin pajisje shkollore për fëmijët, vite me radh i ka paguar gjyshi im, sepse fshatarët nuk çojshin fëmijët në shkollë. Nofta dhe për mentalitet, nofta dhe për pamundësi ekonomike. Atëherë i mbuloi gjithë anën ekonomike që do të shkolla, duke ja pagu për vite me radhë gjitha të shkollës. Gjyshi im, babën dhe xhaxhajin tim që ishte jetim, nuk ishte xhaxhaj, ishte djali i xhaxhajit babës, ishim vdekur prindët, i ka çu njënin 9 vjeç dhe tjetrin 6 vjeç të shkollohen në Napoli. Ai ishte libra për e pagunte për shkollën e fëmijëve të fshatit, si thosh, jo për fëmijët e vet. Dhe janë kthy të dy pasi kanë marrë shkollën fillore të pjesë në Napoli, pastaj kanë vazhduar në Trieste, shkollën e mesme, pastaj babai ka shkuar në universitet në Belgjik për ekonomi dhe xhaxhaj ka shkuar në universitet në Vjenë dhe ai për ekonomi. Në vitin 1939, kur hyri Italia në Shqipëri, gjyshi mbylli dyqanin. Unë me okupator nuk bëj tregti. Mylli tregtin me Italinë, mylli tregtin me gjithë botën, e tha deri këtu që e shunta, edhe i qik mentalitet, do me thanë, kësho besimtari, unë nuk mund të
punoj me këto njerëz që s'kan fe, s'kan besë, fillon njerëzit duke u bo me Italinë, duke kështu, edhe mylli dyqanin. Bashkia Durrësit ishte një myllje e madhe, se që ishte tregtar grosist, ishte i madh. Bashkia Durrësit tash për ta miklu, për ta gabu, në kohën e okupacionit, bën një, nuk ma i men kush ka qenë kryetar bashkia, nuk mund ta them, bën një medal, një kështu fletë lavdërimi, një dekoratë, si thua, një dekoratë, edhe ja çojnë gjyshin tim në shtëpi. Edhe për ta bërë për vete, do të thënë janë aty po dekorojnë. Ka marrë dekoratën, ka shku ke porta xhami, bashkisë, edhe i ka thënë urno. Çka kanë bën që më thyni? Kush është faj? Çka lëvizet gabume kanë bën që ju më thyni me këtë? Që ti jetë okupator, edhe unë të marrë medalje. Edhe ja ktheu medalje. Dhe thënë këte, thash, ju për gjyshin tim, po për shumë personalitete shqiptare, të cilët punun me ndershmëri. Edhe pse gjatë viteve të luftës, Aliveli vendos të qëndroj i distancuar plotësisht nga politika, në shenjë mos pajtimi me pushtuesit, a i vendos të ndihmoj me ushqime qetat e para partizane që nisen aktivitetin në mal. Edhe pse ata përfaqësonin një ideologji që do t'ja rënonte jetën një herë e përgjithmonë atij dhe familjes së tij. E pastaj vje ajo që e quajnë dallga kuqe. Vje dallga kuqe dhe mori, po filloi lufta nacional shërimtare. Gjyshi hapi magazinat, thotë çunat, kanë shku çunat mal për Shqipni, sheqer, miell, gjitha çunave. Burri hallës tim ishte Shef Qetbeja, kryetari i grupit të deputetëve, i cili ishte lidhur me idealizëm të pastër prej kristali me Lëvizjen Nacional Shlirimtare, edhe gjithë pasurinë merrte nga ne edhe çonte në mal. Të gjyshi imi të fare pa pashu si merr Shef Qeti edhe një motë çunën në mal. Dhe thënë hiku dhe një pjesë pasunisë që mbeti në përmagazina, shu, të rikëtia vazhdoj, nuk është se ndërprej, sepse baba im ishe rritë edhe gjazhaj, edhe ato e vazhdojnë të rikëtin me mënyrën e vetë, për gjyshje e mëlli, ato vazhdojnë të rikëtin me Italinë, me botën, vazhdoj si aktivitet, po jo ma me emrin e gjyshit, vazhdoj me emrin e babës, tim, edhe me emrin e gjazhaj tim. Gjyshi nga nëna është Ramazan Jella, një nga familja Jella, familje e pare e Tiranës, e Jella me top tantë kanë qenë si thusht me lusit e Tiranës. Gjyshi Jella ishte qifligar. Gjyshi Jella kishte një zemër, thëshin fshatarët, a gaj e ka zemrën sa një shelqit. Kjo është epitet që ja kanë bënë fshatarët, nuk ja kanë bënë. A gaj e ka zemrën sa një shelqit. Pse që bëtë a gaj? Jo vetëm që u falte të dhjetat, nuk ishte pasanik, ishte vetëm aga, e nuk ja merte detyrimet fshatarve, po dilte gjyshi im me palto dhe vite pa palto se gjeti një që këpo mërdhifte. Dilte me palto dhe vete pa palto, vinë të regonë të mama. Kishe ble një gjaket lukure, të rejt bukur, edhe erdi shpi pa gjaket. Po, gjaket duke mërdhif, po gjaketën, ja fala njenit. Po, kujtë ja fale, s'ka rëndësi. Ku ma vonë, thotë mama shofi, me kështë falë një arigjiu. Me thotë, gjyshej me more burë, ti mund t'i falëshe një gjaketa ti dhe një palto, po jo këte, që jo është bleja që shtrejt, po kjo mundodh, këte fala. Dhe ishte shumë fetar. Dhe i kishte lutjet ndryshe. A i thotë, o zotë, më falë mu që ti falë tjerve. Dë gjyshurit e Lulit, Aliveli dhe Ramazan Jella ishin miq dhe familjet kishin hyrje dalje prej vitesh, por misia tyre do të bëj akoma më e fort kur familjet do të lidhnin krushqimes tyre, dhe djali Aliut, Ramazani, do të martohej me vajzën e vetme të Ramazan Jellës, Dilfiruzen. U bën krushq, to ishin dy gjyshat e miq që ishin krushq me njëri tjetrin, dhe gjyshi im Aliveliu ishe shumë modest, shumë i thjesht, edhe i thote, aga, po t'jap këto pare, fali ti se ty t'ka hije, se po t'falun të thonë u bo katunari me në dhonë ne, se këshin marrë nga ishmi. Me thënë ishin pa mirës, pa këshu, pa limit, pa kufisit të shë.
Nëntori i 1924-s shënoi kthesën e madhe në jetën e shumë shqiptarëve që nuk do ta pranonin ideologjinë komuniste dhe do ta aderonin për një Shqipëri perëndimore. Në familjet e dy gjyshërve të Lulit, kjo stuhije kuqe do të kalonte pothuajse në të njëjtën kohë dhe do të merrte me vete gjithçka, duke lënë pas gjurmët e një katastrofe në jetët e tyre. Ishte maji i vitit 1928, kur në dhomat e izolimit, në drejtorinë e punëve të brendshme në Durrës, do të ekzekutohej gjyshi i Lulit Ramazan Jella. Ajo ishte atkoh 5 vjeç. 3 vite para kësaj ngjarje, kishin burgosur edhe xhaxhan e mamas së saj, Recep Jellën, bashkë me të birin Isufin. Recep Jella kishte qenë kryebashkiak i Tiranës, një intelektual i rrall i viteve 30-40, i diplomuar si jurist në Cambridge. Pas burgosjes, nuk u lejua më të ngrej kokë, derisa vdiq në mirim të thellë në një shtëpi gjysmë të rrënuar në periferi të Kavajës. Por, në familjen Jella, plaga më e thellë e që dhimbte më shumë ishte vrasja në hetuesi e Ramazan Jellës. Gjyshin tjetër shkojnë dhe e arrestojnë natën në Maminas, aty kishte çiflikun dhe aty rrite, e fusin në hetuesi edhe e hedhin nga dritarja. Edhe thonë që ra vetë, ashtu si thoshin me ti pikpytje, kjo ra vetë e hudhen ato, dhe thanu, vdi gjyshi tjetër. Kur gjyshin ti me hodhën nga pengjeria, ka pas një shpit bukur Maminas, edhe kishe një jargavan që mu lote gjithë havlin, atë e murin ndarës, edhe qelë të lejla, unë e kujtoj se kam netë ke gjysha që. Edhe, kur gjyshi ime e kanë hedhë, do me thënë, nga pengjeria ka vdek, është thaj Argavani. Edhe fshatarët e manin si shenjë të liksisë të pushtetit. Vdicja gajtët, u tha Lulja, se e vdicën, do me thënë, vdicë pa drejtësisht, si të është. Por dalga e kuqe la pas edhe dramat të tjera në jetët e tyre. Pak muaj më parë, ndërsa mbaje në Tiranë gjyqi i deputetëve, burri i hallës së Lulit, Shefqet Beja, do të dënohej me varjen e litar dhe do të ekzekutohej në 10 tetor 1927. Ai me grupin e deputetëve, ishte kryetari i deputetëve, ai doli kundër parimeve të komuniste, bashkë me Bari Omarin, me Sheh Karbunaren, me atë Klosin, do me thënë grupi deputetëve që njifet historikisht, edhe thot në parlament, jam për një demokraci perëndimore. Dhe për këte, ato u qytën të rathtare, ate e kanë dënu me varje në moshën 33 vjeçare. Në një gjyqë ka majtë një qëndrim të jeshtë zakonqën. Dhe ka thënë, i kanë thënë, ti së të vjenë turpë që nuk pranon akuzën, sepse ti e ke pranu dhe e ke nënshkru. Dhe e ka pas guximin, në salën e gjyqit ka hek mishën dhe ka tërgu plagët. E ka thënë, kam pranu, vetëm që të viktu dhe të japë logari këti populli që më ka zgjatë. Sepse për ndryshe, duke isha vdek atje, dhe mbetesh kjo logari pa dhënë. Tashi, merrni vendimin se çfarë doni. Dhe thënë, ka pas një qëndrim heroik. Luli kujton se po atë vit të vështirë, do të arrestohej edhe gjyshi tjetër, Ali Veli, bashkë me baba në saj Ramazanin dhe xhaxhan Hysenin. Gjyshin Ali Velion e futën në burg, babajin tim e futën në burg, xhaxhajin tim e futën në burg. Goditjet ju kishin ardhur nga të gjitha anët. Nga ditët e lumtura nuk kishte mbetur më asgjë. Në shtëpinë e familjes Veli kishin mbetur vetëm gratë dhe fëmijët, të cilët i priste një kalvari gjatë e i dhimbshëm vuajtjesh. Tre burrat e familjes ishin në burg dhe pesha e jetës ishte e gjitha mbi supet e tyre. Në familjen Jella po ashtu e njëjta tablo. Duhet të qëndronin të fortë. Mbi rënoja duhet të ngriheshin ngadalë e t'i bënin ballë një jetë të hidhur që i kishte përfshirë Befas.